Luani shqiptare ka fituar edhe një betejë. Kësaj radhe gjau i ti rezistoj vetëm një minut. Si një mbreti nokautëve, Roberto Bakaj e ka kryer edhe një mision. Në mes të Gjermanis, me pljes në kok, e rezoj qamban. Tash me Bakaj ka 10 fitore dhe të gjitha me nokaut. Cilja sekreti im për nokaut? Thonë drejtën, unë e kam si stil që buksoj agresiv, nuk di me hinë ringë, vëne të kërcy, të bo show, dhe që him ring edhe mundohëm të baj knockout, se kjo në stili jam. Godas ash fort sa edhe kundërshtari s'munit me najt në ring me mu. I pamposhturi nuk kefshe ëndra në madhe që të bëth kampion i botës. Dash zoti shumë shpejt. Por kemi edhe pak rrugë gjatë më shku drejt aty. Duhet me punu fort, si që po punoj me timën teme, pastaj çdo gjë bëhet realitet. Ai pati një mesazh falendërues për të gjithë shqiptarët anën banë botës. Shqiptarët vinë gjithmonë na përkrahin me shumicë të madhe. I falenderoj shumë nga zemra, ju jam shumë mirënjohës. Meqë që i rallës do jetë këtë vit, edhe një ndeshje do e bëjmë këtë vit. Roberto premtoj që nuk do e mbyll karjerën pa boksua në tokën shqiptare, aty ku e ka respektin në të gjithve, e është inspirim për boksierët e rinjë.